Në Shkodër ka qenë dita e luleve dje. Është një festë shumë e bukur. Po, është festa e luleve zonjë. Është çelur dje, është edhe sot, është edhe në vazhdim gjatë së fundjavës. Ishte një sugjerim që Gjon Gjeka na bëri pikërisht për të patur një lidhje ditën e sotme dhe për na treguar se çfarë është kjo festa e luleve që me sa duket është një traditë në qytetin e Shkodrës. Mirëmëngjes Gjon. Mirëmëngjes Gjon. Mirëmëngjes. Pra trego pak si nisi dje festa e luleve dhe kë pret ajo që të vinë në Shkodër gjatë fundjavës. Në fakt ka qenë një ditë feste në qytetin e Shkodrës, tashmë është kthyer në traditë, ka vite që festohet një ditë e tillë, ku qytetarët kanë mundësi që të shohin qytetin e tyre në festë, por më së shumti kjo festë është e dedikuar për fëmijët dhe të rinjët, kryesisht për fëmijët. Është shfrytzuar kjo festë për të realizuar dhe një festival i përvitshëm i cili tashmë është në festivali 29 i këngës për fëmijë Bilbilat e Shkodrës këndojnë, festivali i cili i paraprin festivalit në bar kombëtar të fëmijëve i cili do të zhvillohet në qershor, sigurisht në Shkodër që është traditë e madhe e qytetit të Shkodrës, festivali i fëmijëve aty. Po shikojmë plane në fakt që ti na ke dërguar pra nga dita e djeshme, shikojmë se si është zbukuruar qyteti, ato vallet e fëmijëve atje dhe pastaj edhe piktura që shoqëronin po themi ato rrugicat e qytetit, siç po shohim tani Gjon. Na e përshkruaj pak këtë atmosferë, si e pritën qytetarët? Qytetarët e kanë pritur jashtëzakonisht mirë. Përveç fëmijët e shkollave, janë aktivizuar edhe fëmijët e tjerë, të shoqëruar nga prindër. Ka patur një ekspozit nga nxënësit e shkollës Prenj Jakova, nxënësit e shkollës artistike, të cilët kanë ekspozuar punimet e tyre në një kënd në uborin e bashkisë, pra gjithë pedonalja qytetit e Shkodrës në gjithë gjatësinë e saj ka qenë një skenë feste, ku ka patur dhe ekspozime të një tip panairi të luleve të mbjella vetë nga fëmijët, pra fëmijët vetë kanë përdorë materialet të ricikluashme si vazo për të kultivuar dhe i kanë kultivuar lulet, dhe dje i kanë ekspozuar duke zbukuruar qytetin e Shkodrës. Ka patur një sër aktivitetesh, pra të alternuara njëra me tjetrën, e gjithë dita djeshme ka qenë e mbi ngarkuar me aktivitete të tilla, ku janë angazhuar pothuajse të gjitha shkollat nëntëvjeçare, po jo vetëm të qytetit të Shkodrës. Janë angazhuar edhe institucionet e kulturës, të artit, të bashkisë së Shkodrës, gjithashtu dhe policia bashkiake dhe policia rendit për mbajtjen e aktivitetit, pasi e gjithë zona e qendrës ka qenë bllokuar për çarkullimin e mjeteve për t'i dhënë akses fëmijëve që të gëzojnë dhe të festojnë këtë festë. Patjetër. Mirë, Gjon, edhe një kurishtë të fundit, ndoshta edhe unë se kapa mirë, mbas e ti e shpjegove, po pse quhet festa e luleve, ka ndonjë domethënie, domethënë ideja e ndrimit të stinëve, kalimit nga dimri tek stina e ngrohtë, pra kanë ndonjë domethënie, ka diçka specifike? Në fakt e gjithë muaj i maj është i dedikuar luleve. Është edhe muaj në cilin çelin lulet dhe 6 maj është caktuar si dita e luleve në Shkodër. Dhe kultivuesve të baçevanëve, po themi të luleve, të cilët dhe shkëmbejnë eksperiencat e tyre dhe shkëmbejnë dhe ato farat e luleve apo llojet e ndryshme të luleve, ku karajfili i Shkodrës, lule bora e lulet e tjera janë më karakteristike të Shkodrës dhe është bërë tani tradit, dikur para se të merë të kuptimin e një feste, ka qënë me 6 maj, gjdo 6 maj, nëzirnin lullet e tyre i ekspozonin në balkonet e qytetit, e shtëpive të tyre dhe zbukuroshin rrugët. Pas ta i kalin ideja që të bashkohen dhe të bëhet një fest e mirë fillë. Në fakt një fest e tjilë kishtë munguar edhe për shkak të pandemis. Naturisht. Dhe na vimi që shikojmë Shkodrën kështu, që feston me njerës që janë rrugë, njyra, lule. Të festa luleve i shkonë të tjetë din, të i shëtitu në male në Kodër, të i prek lule gjithë me dorë, në një kofsh ma të bukri në Shkodër. Unë ta kom të i lule borë, po s'pom vinë të
janë 150 tekste këngësh që i dedikohet luleve në Shkodër. Ja, dhe janë gjitha për gratë e Shkodrës, në fakt. Për gratë e bukurat e Shkodrës. Për gocat nga Shkodra. Shumë faleminderit. Na vjen mirë që thamë shikojmë Shkodrën ndryshe për te pandemisë, fushatës zgjedhore etj etj. Qyteti me sa duket po fillon të shijojë jetën edhe diellin gjithashtu. Kështu që ja urojmë edhe gëzuar festën e luleve, Gjon. Faleminderit. Shihemi së shpejti në Shkodër, Gjon. Kur dimë atje do na presësh për një kështu tavë tradicionale apo jo? Në Shirok do shkojmë. Po, me lule do presim fillimisht. Jo, me lule, jo. Me peshk. Po, po. Da, më prit mua me lule, nuk ka problem, jepi peshkun. Blendi. Nëse gjithsesi jemi përpara fundjavës, Gjon, prandaj edhe po bëjmë plane edhe duam të ngacmojmë pak edhe teleshikues.